Do të ndryshojmë natyrën e informacionit, mbahet samiti i diasporës i tretë në 5 vite, pikërisht ditën e sotme dhe ditën e nesërme në kryeqytetin shqiptar, ku me sa duket edhe në bazë të agjendës dita e sotme është e përcaktuar për arbëreshët e Italisë, njëri si kjo e këtij samiti të këtij viti dhe nga ana tjetër nesër pritet një takim dhe një agjendë edhe më e zgjeruar me përfaqësues të trevave shqiptare, jo vetëm nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, por edhe nga Mali e Zi, ku do jenë pjesë e këti samiti edhe studiues dhe historian për të tjera detaje se çfarë pritet të prodhoj këto dy ditë në kryeqytetin shqiptar përsa i përket diasporës do të kemë në një lidhje të drejt për drejt nga palati i kongreseve ku po mbahet ky samiti sotëm, zonjën Artemis Malo, zëvendës ministre Evropës dhe punëve të jashtme. Ju përshëndes, faleminderit që jeni në Tirana Live në ABC. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Në bazë të agjendës, ashtu sikurse si përcitova dita e sotme duket se është e përqendruar tek arbëreshët dhe dita e nesërme diçka edhe më e gjerë tek të gjithë trevat shqiptare dhe të shqiptarët e diasporës. Çfarë pritet të prodhojë ky samit i tretë të mbajtur në kryeqytet? Mirë, sa po ta kemi zonjën Malo, bëhet fjalë pikërisht për një samit që do të ketë në fokus një sër aktivitetesh, ditën e nesërme do të jetë përfaqësues të lartë, sikurse është presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, por edhe kryeministri Albin Kurti dhe të tjerë ministra të jashtëm, sikurse artikulova nga Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, ku pritet takime disa palçe. Zonja Malo, isha duke artikuluar faktin që çfarë pritet të prodhoi ky samit i diasporës mbajtur sot dhe nesër në kryeqytetin shqiptar. Ndjej se pati një shkëputje të vogël, atëherë unë dua t'ju falenderoj fillimisht për ftesën dhe për mundësinë që po promovojmë një event kaq të madh. Është një event dy ditor, i cili është në kujdesin e veçantë të kryeministrit Rama. Dita e sotme është dita e arbëreshe dhe është e konceptuar ndarë në katër panele paralele gjatë paradites. Aktualisht, në këtë moment që po flasim, po zhvillohet paneli i kulturës për arbëreshët. Në dijim do të ketë një ceremoni madhore, një seancë plenare e cila do të jetë integruar edhe me pjesën artistike, ku do të jepen edhe disa çmime shqiponja e artë. Dhe në dijim ditën e do të lançohet samiti i tretë i diasporës për ditën e nesërme, që siç edhe ju e përmendët, ka parashikuar një seancë plenare më të gjerë me autoritetet dhe me një pjesëmarrje të nivelit shumë të lartë, si në rajoni, sigurisht edhe të ftuar special. A pritet që në këtë samit të adresohen le të themi vështirësitë ose problematikat e diasporës dhe nga ana tjetër sa i rëndësishëm është vetë roli që Shqipëria ka për sa i përket diasporës në këtë momentum që ajo është? Po, samiti është i konceptuar në mënyrë tillë që të ketë disa produkte, disa marrëveshje të cilat i përkasin sektoreve të ndryshëm dhe pikërisht për këtë arsye është ndarë në nën tryezë sektoriale në vijim. Misioni kryesor që ne kemi ndërmarrë në gjithë angazhimin e këtij samiti është rrjetëzimi. Pra, nëse ne do ta përmbledhim të gjithë produktin në një fjalë të vetme, ajo do të ishte fjala krijimi, zgjerimi një networku sa më të gjerë, gjithëpërfshirës me të gjithë aktorët dhe faktorët që përfaqësojnë diasporën në lidhje me mekanizmat shtetërorë në qeverinë shqiptare. Ndërkohë, ditën e nesërme duket se samiti merr një pikpamje edhe më të gjerë, sikurse edhe ju artikulua do të kemi përfaqësuesit më të lartë, jo vetëm nga Kosova, por edhe nga Maqedonia e Veriut, Mali e Zi e të tjerë. Por çfarë do të diskutohet nesër dhe çfarë pritet të prodhojë dita e nesërme? Ndjej sepse po më vjen zëri pak me problem. Në fakt, ditën e nesërme, pas përfundimit të seancës plenare në orët e para të paradites, ashtu si që dhe përmende, çdo ministri ka organizuar një tryezë sektoriale të ndarë
me tematika që i përkasin fushës dhe përgjegjësisë dhe jo vetëm ministrit përkatëse, po dhe të gjithë faktorët e tjerë që janë të ndërlidhur dhe kanë përgjegjësi direkte për të zgjidhur ose për të çuar më tej proceset dhe çështjet që ne janë adresuar nëpërmjet komunitetit shqiptar. Sigurisht nuk është vetëm një marrëdhënie e cila vjen nga jashtë brenda, por është reciproke dhe është e konsideruar në një aspekt rajonal, sepse diaspora nuk është vetëm shqiptarët që janë të Shqipërisë, por janë të gjithë shqiptarët, gjithë komuniteti shqiptar i rajonit, anë mban çdo cep votës, cilët janë të ftuar që të na bashkohen. Është momenti më i bukur, më vendimarrës për të qenë të gjithë së bashku dhe për të përcjellë mesazhet tona në mënyrë që institucionalizimi i mekanizmave shtetërore në Shqipëri të ketë edhe efekt reciprok në të dyja palët. Dhe pra që kësa ky summit duket se është i hapur, a pritet një lloj feedbacku, pse jo edhe më i madh nga shqiptarët e diasporës për të qenë pjesë e summitit, qoftë edhe online ose disponohet në mënyrë të tillë? Po, kështu është organizuar që në fillim të herës. Samiti është i hapur dhe ministria ka dhënë në dispozicion një link nëpërmjet Agjencisë Kombëtare Diasporës, i cili ky link i jep mundësinë gjithë të interesuarve, pavarësisht lokacionit dhe pavarësisht se çfarë interesash kanë, të jenë të regjistruar në mënyrë të tillë që të organizohen automatikisht nëpërmjet platformës në kryezat sektoriale të interesit që ata kanë. Nga ana tjetër, patjetër që është me dyer të hapura çdo gjë dhe janë të ftuar edhe përveç jashtë platformës të vinë sa më shumë njerëz që e ndjejnë se kanë interes dhe kanë ndoshta edhe feedback ose ndoshta edhe produkte për të sjellë. Ka diskutim që po. Është moment që duhet shfrytëzuar nga gjithë. Nga ana tjetër, nuk e di nëse mund të japim disa detaje lidhur me marrëveshjet që pritet të firmosen dhe kur ato do të nisin zbatimin e tyre, një nga ato prioritetet që pritet të ndodhi në këtë summit mes Ministrisë së Arsimit do të jetë pikërisht ajo e ndërkombëtarizimit të universiteteve shqiptare, gjë që është premtuar edhe në kryetherës nga qeveria Rama, apo jo? Një marrëveshje e cila është marrëveshje ongoing, pra do të lançohet në ditën e samitit, do të lançohet një dakordësim midis Unionit të Bashkive Shqiptare dhe gjithë bashkive të arborisë. Një marrëveshje bashkëpunimi, por sigurisht ajo ka nevojë për kuadrin ligjor që të ndiqet edhe nga organet kompetente të kuadrit ligjor në Itali, sigurisht. Kështu që ne sot, pra kryetari i shoqatës zoti Rion Veliaj, së bashku me kryetarët e komunave, do të firmosin një deklaratë dakordësimi për këtë bashkëpunim. Përsa ju përmendet për marrëveshjen që ka të bëjë me universitetet, kjo është një marrëveshje e cila është kompetencë plotë e Ministrisë së Arsimit dhe janë duke ndjekur edhe faktorët në nivel teknik, pra gjitha panelet të cilat janë të ndërlidhura në këtë proces dhe sigurisht është një marrëveshje që duhet parashikuar në çdo detaj dhe në çdo produkt që ajo do të ketë të përfshirë në këtë memorandum. Zoja Malo, edhe diçka po. Ka shumë, pra kemi një pritshmëri për të nxjerrë produktet e tjera qoftë në nivelin ekonomik, në tryezën sektoriale që është për sipërmarrjen dhe nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, është tryeza e inovacionit, është tryeza e rinisë dhe fëmijëve, pra çdo tryezë ka parashikuar që të ketë marrëveshje dhe produkte sipas fushës dhe kompetencës që ata mbulojnë. Ajo që është e rëndësishme është që ky summit, ndryshe nga summitet e mëparshëm, në bazë të analizës që është bërë për të nxjerrë vështirësitë që janë hasur dhe mënyrat se si do të i kalojmë të vështirësitë, është më e konsoliduar, është më zyrtarizuar dhe janë të qarta objektive të cilat tashmë vijnë nga të dyja palët për të qenë në një qëllim të përbashkët, në zhvillimin social dhe ekonomik të kombit ton, po edhe të komunitetit shqiptar këto në përballë. Gjaja Malo, dhe diçka të fundit, sa mund të ndihmoj ky summit dy ditor i mbajtur në kryeqytet lidhur me atë që duket sikur është edhe një premtim që është gjithashtu në vazhdim, kam përshtypjen regjistrimi kombëtar i diasporës, çka mund të shërbente edhe për të tjera çështje në vimësinë e tij dhe të ardhmen e tij.
Kryefjala e çështjeve që ne po promovojmë dhe që jemi duke ndërmarrë fushata në nivel ndërinstitucional nëpërmjet ministrive dhe përfaqësive tona diplomatike është regjistrimi I shqiptarëve, regjistrimi bashkëtetarëve tanë kudo që ata jetojnë. Është një proces shumë I rëndësishëm dhe jemi konscient që nuk është lehtë I realizueshëm për arsye të ndryshme qoftë të nivelit personal po qoftë edhe të periudhës së gjatë. Të kësaj hapësire që është kaluar dhe duke realizuar në një mas sa më të gjerë mundësisht regjistrimin e bashkëtetarëve tanë, do të përftohen sigurisht dhe mundësit e tyre për të marrë shërbime nga sistemi I Albania, mundësohet edhe mekanizmi mëtejshëm I hapi tjetër I votës të diasporës, drejtimi drejt kërkesave dhe çështjeve që kanë edhe në përmjet ambasadave, po dhe në përmjet sistemit. Pra, nëse do të arrim të realizojmë një regjistër I cili do tjetë I hapur si që është regjistri kombëtar gjendje civile dhe nuk ka një deadline, por do tjetë gjithmonë duke u shqyër me informacionet të reja gjithë kohës, atëherë ne jemi besim plotë se do të kemi mundësin për të ekzekutuar edhe shumë gjërat e tjera në favor të kësaj marrëdhënie reciproke. Zia Malo, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit ju dhe jeni të ftuar gjithë në Pallatin e Kongresave për këto dy ditë në momentet historik në Shqipëri. Faleminderit.